Drejtori Agjencisë së Kadastrës në Lezhë Gentian Malotaj dhe përgjesi legalizimeve Artur Shabanku janë pezulluar nga detyra. Dy zyrtarët janë vënë në hetim nga Prokuroria e Lezhës për veprën penale shpërdorim detyre dhe në kuadër të këtij hetimi Prokuroria Iva Harka ka kërkuar pezullimin e tyre nga detyra kërkesë që është miratuar nga Gjykata e Lezhës. Sipas organit të akuzës, dy zyrtarët e kadastrës kanë legalizuar një pallat në zonën e Kunës në Shëngjin, në tejkalim të afateve dhe janë konstatuar probleme në dokumentacion. Procedimi penal nisi disa muaj më parë dhe organi akuzës po vjen hetimet, ndërsa vendimi i pezullimit është ankimuar në Gjykatën e Apelit Tiranë, pasi vetë zyrtarët e Agjencisë së Kadastrës në Lezhë pretendojnë se kanë vepruar konform ligjit. Në fund të muajit janar, për një tjetër çështje u pezulluan nga detyra edhe 11 punonjës të Agjencisë së Kadastrës në Lezhë. Ata janë vënë në hetim nga prokuroria për mosbatimin e një vendimi gjykatës që ka të bëjë me tjetërsimin e 234.000 metra katror tokë në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin, për të cilën u dënuan më burg edhe ish zyrtarët lokal të Lezhës.